kristalet e mahnitshme të akullit. Këto foto janë kristale akulli. Ato shihen vetëm me mikroskop. Shkencëtarët thonë se nuk ka dy kristale të ngjashme në botë. A nuk është ky argument i qartë për njëjësinë e Allahut të gjithfuqishëm, krijuesi të gjithçkaje? Kur meditojmë për ndërtimin e këtyre kristaleve, nuk mund të themi përveç asaj që thot Allahu i gjithfuqishëm për veten e vet në Kur'anin e shenjtë. I lartë është Allahu, më i miri krijues, dhe thuaj vështroni me vëmendje çfarë ka në qiell e në tokë. Por argumentet dhe qortimet nuk bëjnë dobi për ata që nuk besojnë.